Përshëndetje shikues të nderuar, jemi në live me emisionin Ekonomiks në RTK. 16 kompani të naftës janë duke u hetuar nga Autoriteti Kosovar i Konkurrencës, Hetimi Thelluar ky pasati preliminar, i cili ka vërejtur se ka pasur mos reflektim të uljes së çmimit të naftës dhe derivateve të saj, kur ka pasur ulje të çmimit në berza botërore. Por deri ku ka shkuar ky hetim? Kur pritet të dalë autoriteti me vendimin, cilat do të jenë dëshkimet për kompanitë të naftës? Por jo vetëm, po ashtu do të flasim edhe rreth projektligjit të ri të naftës, i cili është në diskutim publik. Për këto çështje do të flasim me Valon Prestreshi nga Autoriteti Kosovar i Konkurrencës, mirë zoti Prestreshi. Me Gjevdes Makiqin nga Ministria e Tregtisë, zoti Makiqi mirë erdhët. Dhe Fadel Berjanin, kryetarin shoqatës së naftëzarëve. Zoti Berjani mirë erdhët. Faleminderit për ftesën. Por ju ftoj që fillimisht të ndiqni historinë e cila tregon se cilat kompani janë duke u hetuar nga autoriteti. 16 kompani të naftës po hetohen nga Autoriteti i Konkurrencës në ndryshimin e bazuar për marrëveshje të ndaluar për çmimet të naftës dhe abuzim me pozitë dominuese. Ky hetim i thelluar vjen pas atij preliminar të autoritetit, i cili ka vërejtur se ka pasur mos reflektim të uljes së çmimit të naftës dhe derivateve të saj, kur ka pasur ulje të çmimit në bursa botërore. Sipas listës së publikuar nga autoriteti, kompanitë që po hetohen janë Hib Petrol, Al Petrol, Exfis, Laboil, Ipkos, Petrol Kompani, Alba Petrol Group, Alfa Trade, Castrati Group, Patroni, Benita Kompani, NPT Ibrahimi, Blue Oil, Petrol Oti Slovenia, Veda Petrol dhe Fat Oil. Këto ishin pra shikues të nderuar kompanitë të cilat janë duke u hetuar nga autoriteti. Zoti Prestreshi, deri ku ka shkuar hetimi ndaj këtyre kompanive? Po faleminderit, tash siç e dini dhe siç e dini edhe opinioni gjithëbarshëm, që pas një shqetësimi të madh mediatik, po ashtu edhe shoqëror, rreth çmimeve të larta të derivateve të naftës vitin e kaluar ose në përfundim të vitit kaluar, autoriteti menjëherë ka filluar ta monitorojë tregun dhe i cili ka gjetur se sipas disa fakteve që i kemi marrë, ka bazë të mjaftueshme që të futemi në një hetim të thelluar dhe të shikojmë se çfarë ka ndodhur rreth këtyre çmimeve. Tash siç e përmendet edhe ju, i kemi vënë një konkluzion ndaj ndërmarrjeve, 16 ndërmarrjeve, të cilave ju kemi dhënë disa afate ligjore për t'ju përgjigjur ftesës ose urdhrit të autoritetit dhe i kemi kërkuar disa dokumente të cilat neve si autoritet mendojmë që do të na hinë në punë për ta përfunduar punën tonë. Pra, për të sqaruar, hetimi preliminar ka vërejtur dhe keni konstatuar se këto 16 kompanitë të naftës kanë bërë marrëveshje ndërmjet tyre për të mbajtur çmimet e larta të naftës. Tash marrëveshjet është shumë vështirë të gjejmë, sepse zakonisht ndërmarrjet e mëdha janë bajage të mëshme dhe nuk bëjnë marrëveshje me shkrim, por ato mund me bëjnë marrëveshje në formë të bashkërënduar, siç e themi ne, ose në formë gojore. Dhe kjo mund të vërtetohet nëpërmes të dhënave nga dogana, nga ATK-ja dhe të dhënave që ato i prezantojnë para Autoritetit Kosovar të Konkurrencës. Dhe këto e keni vërtetuar? Për me vërtetu atëherë nëse ekziston, atëherë do të vendoset edhe gjoba, sepse është shkelje, por jemi në proces të verifikimit të dhënave që i kemi grumbulluar tani edhe nga ndërmarrjet, edhe në një kohë të caktuar shumë të shpejt autoriteti do të del me një vendim përfundimtar. Zoti Berjani, në emisionin e mëparshëm të para disa muajve, pa të thënë që nuk ka marrëveshje të kompanive të naftës, por doli që nga autoriteti si institucion zyrtar, i cili është duke hetuar këtë çështje, janë 16 kompani të naftës të cilat janë duke hetuar për këtë. Po ne respektojmë Agjencion e Konkurrencës punën cilën të bëu. Ne në atë emision unë e kam thonë dhe prapë përsëris se marrëveshje nuk ka, çmim kartel nuk ka, por mendoj që do të akoma kohë, përmendi edhe zotri Valjoni, ku tha se ende akoma këto do të mirën me këtë procedurë dhe me këtë projekt, me këtë punë, të vërtetohet a ka as ka. Po prap unë e thëmë se naftarët nuk kanë pas marrëveshje, nuk kanë, as nuk do të ketë. As nuk ka çmim kartel. Ne e patëm kuvendin e fundit, ku 16 kompanit bisedum rreth këtij problemi, ne i nxjerrëm disa konkluza, ku ato rekomandime do të dërgohen edhe Agjencionit Konkurrencës edhe gjitha institucioneve, kështu që Agjencioni i Konkurrencës le ta kryejë punën e vet, nëse ka çmim kartel atëherë janë gjobat. Po unë ma merr mendja që akoma duhet kohë dhe nuk ka dhe as nuk do të ketë.
edhe qëndrojmë prapa këtyne. Me gjithë këtë, raporti preliminar i autoritetit, i cili e ka hetuar këtë çështje deri tani, e thotë të kundërtën. Jo. Këtu është veç fillimi i kësaj pune sipas Agjencionit të Konkurrencës. Flasim deri tani çfarë ka ndodhur. Deri tani këta e thonë, po edhe ne e them fjalën tonë, shoqata naftarëve kuvendin e fundit në mënyrë unanime u vendos se nuk ka pas dhe nuk do të ketë. Dhe prapë them këtë me përgjegjësi të plotë se nuk ka pas marrëveshje dhe nuk ka çmim kartel. Sepse dihet që jena shteti më i vogël me pika karburanti më shumë në botë. Është një treg i hapur, një treg shumë i madh sa i përket shitjes derivateve naftës, atëherë është shtirë të bëhet një marrëveshje. Me gjithë këtë kjo i takon pra autoritetit që edhe ne e respektojmë këtë. Agjencioni i Konkurrencës ta thot fjalën e vet fundit, ma mërmendja që edhe të gjitha kompanitë do të jenë syqel, i kanë avokatë vet, dhe besoj që nuk do të ketë dhe besoj që edhe Agjencioni i Konkurrencës do ta thot fjalën e fundit pozitiv për naftarët. Me të shihet zoti Smakiçi, në tërë këtë situatë ka pasur reagime mjaft të mëdha edhe nga mediat, nga qytetarët për çmime të larta të naftës dhe mos reflektim të tyre në fakt, mos reflektim i uljes së çmimit në bezë botërore në tregun vendor. Si ministri, ka qenë ligji i cili është në fuqi, ka paraparë që ministria mund të ndërhyjë në këtë rast. Pse nuk keni ndërhyrë? Fillimisht në emër të kabinetit të ministrit Shara, Tregtisë dhe Industrisë, ne mbështesim dhe kemi mbështetur që nga fillimi hetimin e autoritetit kosovar të konkurrencës me mbiparimin që të vërtetohet çdo abuzim i mundshëm, ku ju e dini, e kemi thënë disa herë që në fund të fundit është interesi i konsumatorit. Në çdo pikpamje, po nga çdo kënd, në fundit gjithë jemi konsumator, kur konsumojmë ose kur blejmë derivate. Ju e dini që në 19 i ligjit aktual e ka pamundsuar se kush do ta vlerësoj atë lëvizje të madhe nga berza ndërkombëtare. Ekzistojnë 2-3 dispozita ato të cilat shpjegojnë se kur mund të ndërhyjë me propozim të ministrit qeveria, por ato më shumë referohet situata të jashtëzakonshme, fatkeqësive natyrore, doni bllokade ndërkombëtare etj. Ne e kemi trajtuar këtë temë dhe në ligjin e ri që po e bëjmë, kemi më vonë me siguri do diskutojmë se si kemi trajtuar të rregullohet. Po në ndërkohë pra e mbështesni autoritetin. Natyrisht që mbështesim autoriteti është Kosovari i Konkurrencës, është agjencion i cili i përgjigjet Kuvendit të Republikës dhe ka ligjen dhe kompetencat të cilat i zbaton dhe çdo rezultat përfundimtar i autoritetit të konkurrencës është i pranueshëm për Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Zoti Pestreshi, zoti Berjani bashkë me kryetarin e Odës Ekonomike të Kosovës patë një konferencë për shtyp për këtë çështje, se vlerësoni mesazhet që kanë dalur nga kjo konferencë. Me siguri e keni ndjekur. Po e kam ndjekur me vëmendje. Tash edhe një herë autoriteti kosovar i konkurrencës është organ i pavarur, i raporton vetëm Kuvendit të Republikës Kosovës. Shoqata e naftarëve kanë të drejtën mbajnë mbledhje sa dojnë, kur dojnë, dhe të nxjerrin konkluza të tyre. Ato konkluza janë vetëm në formalitetin e tyre, domethënë nuk në asnjë rast nuk kanë ndikim në punën e hetimore të autoritetit kosovar të konkurrencës, se tek e fundit ne jemi të kryer një detyrë shtetërore që na është besu nga Kuvendi i Kosovës, një detyrë zyrtare, ndërsa përfaqësuesi i Odës Ekonomike të Kosovës në këtë mbledhje, zotri Rukiqi, nuk e di në çfarë cilësie ka marrë pjesë aty, por si kryetari i Odës Ekonomike. Por nuk e di pse në shoqatën e naftarëve. Do me thonë, unë e kam paka shumë si një lloj, si themi, një lloj presioni i vogël, po jo i vogël se tek e fundit çka thot Oda Ekonomike nuk reflekton në punën e autoritetit kosovar të konkurrencës. Ne kemi kompetencat tona, ligjin për mbrojtjen e konkurrencës dhe vazhdojmë punën tonë çysh e thot më së miri ligji. A ka qenë presion zoti Berjani, konferenca e përbashkët e juaj? Nuk ka qenë një presion dhe nuk do të bëjmë presion askund. Ma mërmendja që Agjencioni i Konkurrencës do të thot fjalën e fundit vetën se hala ka kohë
rreth një vendimi adekuat që do dihet a ka çmim kartel apo jo. Po si është ne kemi pas një kuvend pasur një raport përfundimtar nga autoritetet që dinin ne tani se nuk ka unë pasur. si kryetari i shoqatës naftarëve kam pas obligim ta ftoj një kuvend jashtëzakonshëm, njoftohet opinionit, njoftohet qeveria, njoftohet agjencioni i konkurrencës, këtë dalim në një qendrim dhe a ja vlen as ja vlen për shembull nëse fillohet kemi marrëveshje ose çmim kartel, atëherë nuk është mirë edhe për qytetarit. Ne si absolutisht në fundit ata janë të dëmtuar. Çajo problemi ne e kemi shfrytzuar rastin, opinionin, agjencioni i konkurrencës dhe qeverinë do e njoftojmë me shkrim ditën vijim, ma mërmendja të gjithë antarë të cilët ishin prezent, të cilët akuzohen kënë se kanë bërë çmim kartel ose marrëveshje, ishin shumica për tyne prezent, të gjithë e refuzun se s'ka, dhe ajo ka qenë qëllimi. Ne nuk kem pas një qëllim, bojmë presion ndaj agjencioni, se s'kem drejt, na e respektojmë punën e tyne, po ma mërmendja që Zoti Pestreshe po e thëtë edhe ky vetë se ditët në vijim do dalim, se besoj që takimin e fundit edhe kur t'jem ftuar herën e fundit do del pozitiv se naftarët nuk kanë pas marrëveshje dhe çmim kartel. Kështu keni thënë edhe në emisionin e kaluar për dolje kundërta. Të lutem, do të pritum. Dolje kundërta, deri tani dolje kundërta. Ja, deri tash nuk përshot që u mor ndaj vendim që po që është marrë vendim do thotë për hetim të thelluar. Unë mendoj që pa një vendim nuk mundna me thonë që ka pas çmim kartel ose marrëveshje. Kjo është ajo, besoj që edhe këtu e kemë Pestreshen dhe ta thotë realitetin, a ka kohë, a duhet pritum, a ka vendim. Këta janë hetim e sipër, tu e kry punën e vetë tutje, ne respektojmë punën e tyne, por hala nuk ka një vendim që ka pas çmim kartel ose marrëveshje. Zotë Berjani, hetimi i Thelluar ka vazhduar për shkak se e kemi edhe Zotin Pestreshen këtu, për shkak se ka pasur dyshime të bazuara, mirë të bazuara, se ka pasur marrëveshje mes naftarëve. Dyshime të tjetër e tjetër me pas. Zotë Pestreshen? Me një farë forme, vetë faktin që jemi fut në një hetim të thelluar me një konkluzion ku i kemi potencuar edhe kompanit, nuk e kemi ba sepse kemi thonë se kemi dyshim vetëm në hamendje, po kemi dyshim mbi bazën e argumenteve dhe fakteve. Tash është punë e jonja të gjejmë këto fakte, të faktojmë, edhe t'ja u prezantojmë avokatëve të ndërmarrjeve, ata të vinë ta mbrojnë qëndrimin e ndërmarrjes të cilën e përfaqësojnë, edhe t'i ballafaqojmë faktet. Dhe në fund, Komisioni i Autoritetit Kosovar të Konkurrencës merr vendim lirus apo denus ndaj ndërmarrjeve deri në 10% të qarkullimit vetor. Dua ta potencoj faktin që ne kemi dhënë afat secilës ndërmarrje një muaj, 30 ditë që t'i dorëzojnë të gjitha dokumentet e kërkuara dhe të gjitha informatat e kërkuara nga hetuesit tanë. Fatmirësisht të gjithat ju kanë përgjigjur pozitivisht urdhrit të autoritetit përveç një ndërmarrje. Këto dua ta bëj publike. Një ndërmarrje e cila afaron me derivatet naftës nuk i është përgjigjur, nuk i është bindur vendimit të autoritetit. Ligji për mbrojtjen e konkurrencës me automatizëm thotë që ajo ndërmarrje e cila nuk i përgjigjet autoritetit dënohet deri në 2%. Kjo është vetëm pse nuk i është përgjigjur. Domethënë, ka kaluar afati, gjitha afatet kanë kaluar, kjo ndërmarrje nuk është përgjigjur, tash në mbledhjen e radhës të komisionit duhet pas çfarë të bëjmë. E vetmja mundësi që mund me bësh ta vendosim gjobën për mos përgjigje. 2% të qarkullimit vjetor të vitit paraprak. Do të smakiçi me ligjin e ri si është rregulluar kjo çështje tek për cilën po flasim. A do të mund që ministria të intervenojë në raste të tilla? Po në draft ligjin të cilën e din edhe zoti Berjani me vendim të ministrit, ndoshta është një praktikë më e mirë që e kemi bërë që edhe shoqatën e naftarëve dhe doganën e kemi aktivizuar si antar të grupit të ekspertëve dhe kemi shërshitur të gjitha praktikat më të mira në region, standardet e Bashkimit Evropian dhe specifikat cilat i ka tregu i naftës në Republikën e Kosovës. Në mungesë të ose për shkak specifikave se Kosova nuk prodhon produktet naftit, nuk ekzistojnë rafineri dhe tendencave që në disa shtete dhe të eliminohet regulatorët, cilat kushtojnë shumë shtetit, ne kemi paraqur një dispozit ku në këto raste të krijohet një komision regulativ, i cili do të udhëheqet nga Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, nga një përfaqësues i zyrës kryeministit, nga një antar, nga kryetari i Autoritetit të Konkurrencës
nga shoqata naftare dhe nga shoqata e mbrojtjes së konsumatorëve. Me qëllim që të shmangemi një themelimit një agjencie e cila kishte me kushtu shumë buxhetit të Republikës së Kosovës dhe detajet, procedurat se si do të funksionojë ky komision do të rregullojë me një akt nënligjor më vonë kur të fillojë zbatimi. Dhe në bazë kësaj nuk do të ketë nevojë ndoshta që të vijë edhe deri te një situatë çfarë kemi ardhur deri tani. Ai komision nuk e paragjykon kompetencat e autoritetit të konkurrencës, por në raste specifike kur hetohet që ka abuzim me çmimin e naftës, kur lëviz në tregun botror, atëherë ky komision mund të sugjerojë pastaj qeverisë, qeveria të merr një vendim, është një mekanizëm shtesë i cili nuk ka ekzistuar dhe e merr përgjegjësinë se e vendos, domethënë se a ka pas lëvizje të mëdha edhe nuk është reflektuar në tregun e brendshëm gjithmonë me qëllim të mbrojtjes të interesit publik. Zoti Bestreshi, prej hulumtimit të cilin e keni pasur, thatë që vetëm një kompani nuk është përgjigjur, kompanitë të tjera janë përgjigjur, sa do të mund të marrë kohë ky hetim i thelluar ndaj këtyre kompanive? Po besoj që deri në fillim të verës me dhanë me një vendim përfundimtar, sepse ka procedura, tash secilën kompani, secilën përfaqësues të kompanisë do ta thirrëm në pyetje. Mbas pyetjeve ne do t'i japim njoftimet mbi bazën se çfarë po pretendojmë ne. Ata do të më kthyjnë një përgjigje, kundër përgjigje dhe do ta thirrëm një seancë dëgjimore së një gjykatë. Momenti kur ta thirrëm seancën dëgjimore, ajo është përfundimtare dhe brenda 30 ditëve prej seancës dëgjimore mirret vendimi përfundimtar. Vendimi lirues apo vendimi sankcionues. E mira është që secila ndërmarrje, mas marrjes së vendimit të autoritetit, brenda 30 ditëve kanë afat që ta apelojnë këtë vendim në gjykatë. Po tash edhe me rritjen e vetësimit të gjyqtarëve, autoriteti ka forcuar pozicionin e tij në gjykata, sepse tash gjyqtarët nuk do të mirren me çështje procedurale, po do të mirren thjesht me çështje meritore edhe do të vendosin vetëm në lartësinë e gjobës, nuk do të vendosin në pjesën a ka qenë mirë apo nuk ka qenë mirë, sepse organi profesional për vlerësimin e këtyre çështjeve është autoritetit dhe gjykata do të vendos vetëm nëse gjoba, për shembull, nëse ka vendosur autoriteti 9% me ul ose me rrit në 10% ose me ul 8% në kështu me radhë. Kjo është një e mirë, sepse kemi arritur që edhe me një farë forme ta vetësojmë dhe ta trajnojmë gjyqtarët në çështje për procedurën administrative, të trajtojnë lëndë e autoritetit me përgjithësi. Zoti Berjani, keni ftuar ashtu siç do duhet paktën për mendimin tim që të autoritetin që të fillojë me hetimin dhe në fakt që të vazhdojë me hetimet, por në anën tjetër keni bërë edhe një publikim ose një deklarat që nuk ka pasur mes naftarëve. Ideja është ju si kompani nuk jeni në mesin aty në 16 kompanive të cilat po jetojnë, por si është e mundur që të merret një konkluzion i tillë ende pa përfunduar raporti nga autoriteti? Ne aty shqetësimet tona i shprehen gjitha kompanitë, sepse në farë forme ata se ndishin vetëm pa pajtor, shkaku ne shumë të obliguam të tubojmë dhe të tregojmë realitetin pas pari nga gestioni i konkurrencës dhe ndaj qytetarëve. Këtu u bindën të gjithë dhe prapo shije deri në gjysmë të verës, përsërishi po thotë vendimi më marr. Ju nuk duhet ngutni kaq shumë të merrni pozicion që ka pas. Ne po flasim vetëm mbas asaj çka po thotë autoriteti. Autoriteti deri tani, edhe ne naftarët duhet mirën parasysh fjalët tona, mendimet tona se nuk ka pas dhe nuk do të ketë. Por, a është ndërhyrje në punën e autoritetit në të rast? Për shkak se ju nuk po i ftoni që të vazhdoni me hetimin dhe të dalë raporti ashtu siç ka dalur. Në emisionin e kaluam kur kemi qenë këtu, unë e kam ftuar dhe e kam përkrah përsërishen e kam përkrah punën e tyre, e kam përkrah hetusia të mira të gjitha këtu. Edhe prapë përkrahim, po finalja do del që nuk ka pas marrëveshje dhe nuk ka çmim kartel. Pritëm na vendimin i cili do të vjen deri në verë. Kur the, besoj që ju do ta hupni bostë. Ta kam bërë pyetjen edhe në emisionin e kaluar, çka nëse do del se do të ketë dhe po ta bëj prap. Në basën e parë humbet. Për shkak se raporti autoriteti vazhdoi me hetim të thelluar.
keni thënë që edhe në raportin e parë do të dalë negativ. Nëse do të ketë raport përfundimtar të autoritetit se kompanitë e naftës janë marrë vesh për çmime, cili do të jetë veprimi juaj? Vendimi i cili do të mirret atëherë ne nuk do t'i përfaqësojmë ato kompani të cilat e kanë një sjellje të tillë nëse kanë marrëveshje ose çmim kartel. Kjo do të jetë një vendim i shoqatës, do të ulemi, do ta bisedojmë prap, po unë prap mendoj dhe qëndroj prapa fjalëve të mia se nuk ka pas dhe nuk do të ketë. Atëherë ju çka do të ndërmerrni nëse nuk ka pas del pozitiv për neve. Absolutisht e keni hapësirën e merituar për ta thënë atë çfarë jeni duke thënë edhe tani. Zoti Smakiçi, flasim për ligjin e ri, cilat janë elementet kryesore të ligjit të ri, të projektligjit të ri, i cili është në diskutim publik, i cili, siç e keni thënë edhe më herët, do ta bëjë një reformë në këtë sektor. Fillimisht domethënë edhe një herë nështë për publikun se ligji për produkte me naftë është një ndër ligjet më të rëndësishme, i cili është me efekt zinxhiror ekonomik, pothuajse në gjitha fushat. Kjo fushë nuk është rregulluar nga viti 2009, nuk ka pas një reformë legislative, madje është punuar shumë sipas një ligji që na ka trashëguar miku. Dhe nevoja për ta reformuar këtë fushë është e madhe. Shikuar shtetet e regionit dhe Bashkimit Evropian, ato bëjnë reforma të shpeshta, sepse është një treg i cili vazhdimisht lëviz dhe besoj determinon edhe gjithë zinxhirin ekonomik të një vendi. Ministri e ka vendosur një prioritet dhe e ka rikthyer sepse ka një draft ligj cilin e kemi pas trashëguar nga ish-qeverit ose dy ish-qeverit ose dy ish-ministrat e tregtisë dhe industrisë, i cili ishte bllokuar ose nuk ishte kaluar në dy legjislatura. Ka qenë një dispozitë e cila ka eliminuar ose ka mundur të eliminoj shumicën e shoqërive tregtare të cilat merren me bërtari të produkteve me naftë, dhe ministri ka pas vullnetin e tij që komentet e shoqatës të aprovohen dhe ja dispozitë. Domthonë kjo është reforma kryesore ku do të vazhdohet me dispozitën ligjore e cila nuk e eliminon shoqëritë tregtare të cilat nuk kanë një deponi, pra nuk minimale 900 metra katror. Po, nuk do të ketë deponi, nuk është kusht që të ketë deponi dhe nuk do të shohin licenca të veçanta, të cilat në farë mënyre favorizojnë kompanitë që kanë sot deponi dhe të tjerat mund të eliminohen nga tregu. Kjo domosdoshmë është reforma kryesore, pastaj mund të zbërthejmë nga një nëse... Po, njëra prej pikave cila nuk pajtohen shoqata e naftarëve është edhe kthimi i kompetencave nga doganat tek trupat inspektuese. Me ligjin aktual që është në fuqi dhe me një vendim të cilin e kishte ose me një udhëzim të cilin e kishte fuqizuar ish-ministrja e tregtisë zonja Hekmete Bajrami, edhe shihet në legjislacionin aktual se ajo ka qenë kompetencë e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë. Është një përkas që thotë se me cilësinë e karburanteve ose përgjithësi ka Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, ata e kishin deleguar në atë kohë te doganat, dhe ajo kompetencë dihet në import ende është te doganat, por me ligjin e ri, me draft ligjin e ri, kjo kompetencë do të bëhet normale, do të është rregulluar si normalizim ose si parim që Ministria Përkatëse është përgjegjëse në kontrollimin e cilësisë së naftës në import dhe brenda tregut. Pra do të kthehet tek ministria. Kështu është e hartuar në draft ligjin të cilin ne kemi vendosur në debat publik, në diskutim publik, dhe shoqatat kanë pasur komente, nuk mendoj që kanë qenë ashtu dhe në shta kundër, por është një kompetencë që realisht e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, dhe sot kemi shumë të lashe, ju e dini, për sa i përket cilësisë, sepse ka dualizëm ose paralelizëm të dy veprimeve të cilat bën nga dy institucione të cilat shpesh njëna tjetrën e adresojnë për dobësinë e sistemit. Zoti Berjani, pajtoni që të kthehet, në fakt ashtu siç planifikon ministria, që të kthehen kompetencën në ministri? Ne kemi qenë pjesë e grupit punus, ku një grup punus ka qenë nivelin e duhur, ka pas transparencë si nga kabineti, si nga ministri. Ne jemi pajtuar shumicën e rasteve, gjitha konkluzat ose gjitha prezentimet të cilat kanë qenë. Ne kemi pas takim me ministrin sa i përket kësaj pike, ne jemi pajtuar, por me kusht që kostën do të abort Ministria Tregtisë Industrisë. Që ose del cilësia konform, pse biznesit pagum. Për momentin, dogana e Republikës Kosovës e ka laboratorin e vetë dhe i ka dhe dy laboratore Ministria Tregtisë Industrisë të licencuar.
Çka do të thotë biznesi nuk ka kosto dhe qytetari shërbet me çmim të lirë. Në qoftë se biznesi e pagun cilësinë, kontrollin e cilësisë, atëherë edhe 300 euro më tepër i shtohet një autoboti. Kështu që ministri e ka marrë 300 euro vetëm për analiza, 250 euro, 200 euro që aty dikun, atëherë çdo autobot i shtohet kjo kosto. Qytetari atëherë do të pagun derivatin me çmim më të lirë, më të shtrenjtë. Kështu, për momentin, besoj që ministri i ka premtuar ato fjalë i ka dhënë dhe do të qëndrojmë mbrapa asaj, kostën do ta bartë Ministria e Tregtisë Industrisë sa i përket kontrollit cilësisë. Të kundërzon e thoni jo, zoti Smakiq. Ka qenë takim, ministri është shumë transparent, i ka ftuar, shoqatat kam qenë edhe unë prezent në atë takim, i diskutuar të gjitha reformat që po bëhen në ligjin e ri. Ka një debat, ne kemi shikuar praktikat e shteteve tjera. Cilat janë praktikat e shteteve tjera? Ne po kompetencat e një organe i cili është mbikëqyrëse ose zbatuese i ligjit, domethënë takon ministrisë, ministria është ekzekutiv. Flasim për pagesat. Është ODZ, domethënë është ekzekutive. Të gjithë, kostoja kemi pas debat shumë të gjatë, por kostoja e testimeve nuk mendoj që reflekton litër të naftit ose që reflektohet te konsumatorët. Është një obligim cilin e kanë shoqëritë tregtare, të cilat i nënshtrojnë testimit. Ne kemi diskutuar disa herë këtu në studio dhe në intervista që kemi pasur së bashku që ka qenë pak një absurd kur testimet dalin pozitive, atëherë të paguajë Ministria ose buxheti i Republikës së Kosovës. Nuk ka një logjikë as juridike besa as ekonomike. Po, këtë në rregull, po për momentin dogana se insistohet atëherë me kalu ose me marrë jo, kur dogana e Republikës Kosovës e kryen. Po ja ka qenë ministrisë deri në 2017 zotri Berjani. Ka qenë një kompetencë ekskluzive cilën e ka bërë zonja Bajrami. Takimin ne do të më kthy domon sistemin e normalitet. Atë dojna me rujt buxhetin e Republikës. Një luftë që po bën ministria. Bile ministri këtë udhëzimin kur e kemi hartuar, ai ministri vazhdimisht ka dëshuar që qeveria të marrë vendim, vetëm të shpjegohet edhe Ministrisë të Financave dhe doganës që të riorganizohet ose riadresohet përgjegjësia e kësaj çështje. Qofse dojmë me rru qytetarin, qofse keni ju çat qëllim, atëherë kontrollin e cilësisë do ta bën dogana e Republikës Kosovës. Sepse kosto nuk ka biznesi, të lutem. Të jemi të qartë, edhe qytetarët të kanë të qartë. Nëse ju nuk e merrni kostën, pse kam nevojë asnjë praktikë në region ose shtetet e BE-s nuk është që doganat bëjnë testime. Na jem para opinionit, para mediave të fuar. Gjithkund në botë dogana e Republikës Kosovës në kufi e kontrollon cilësinë. Ç'është gjithkund? Çdokund në Evropë. Doganat shikojnë dokumentacionin e ardhjes. Letrat e konformitetit, por testimet. Edhe letra e konformitetit nuk do të kthehet ministria. Trupat e autorizuar, laboratorat e autorizuar, kështu ka qenë rregulluar deri në 2017. Ky është sistemi juridik i Kosovës dhe është bazuar në praktikat më të mira. Ministria vazhdimisht këshillohet nga ekspertë Bashkimit Evropian. Praktik shumë e mirë. Naftarët nuk e kanë kundërshtuar për mos mu kthyte jo. Na ti jemi të qartë, si jam të kundërshtu. Por është çështja e pagesa. Çështja e pagesa. Si mundesh ti thush një biznesit, hajde në Ministria e Tregtisë, po kimë pagu. Kur dogan nuk pagun. Ktu është qëllimi, nuk jemi na kundër asgjë, se ne kemi qenë bashkëpunues në grupin punues, po domethënë për deri në 2017 çush ka funksionuar. Ka funksionuar shumë mirë. Biznesi nuk ka pagu. Dogana e Republikës Kosovës e ka kryer nivelin më duhur. Ose do zoti Berjani që konsumatorët ta paguajnë nga xhepi i tyre për cilësi që do të duhej të ishte normale që cilësi mirë. Kjo shumë normale është, tu kusha lut që të punë që të sistem e kanë edhe shtetet në region. Fatil përsëritëm debatin që kena pas. Po përsëritëm, po nuk ka kuptim me paragjyku që ka doli negativ, doli pozitiv, pagu shteti. S'ka logjikë juridike. Ja, ka logjikë, se qofse i del jo konform biznesi pagu gjobën. Na duhet ta informojmë se besoj na përcjellin shumë naftar, zoti Smakiqi, të jemi të qartë. Nëse ju e merrni kontrollin e cilësisë, nëse del konform. Po nuk e morrëm na, zoti Berjani, por ligjin e fuqi thot Ministria e Tregtisë dhe Industrisë është përgjegjëse. Kjo ka qenë deri në 2017. Ne në draft ligjin e ri e vendosim në normalitet këtë.
nuk ka një praktik shtetet regionit dhe as Bashkimi Evropian që dogana merret me testime dhe cilësi të produkteve naftës në import. Çdo kund Bashkimin Evropian, dogana Republikës Kosovë, doganat në kufi e kontrollojnë cilësinë. Jo. Po. Do ta inkuadroj zoti Bestreshi në debat, zoti Bestreshi, nëse do të del që raporti përfundimtar nga Hetimi e Thelluar që naftëtarët i kanë mashtruar qytetarët me çmime, cila përveç 10%-shit të qarkullimit vjetor të vitit paraprak, a ka ndonjë dënim tjetër për faktin se qytetarët janë mashtruar nga biznesi? Tash jemi duke e përgatitur edhe me disa OJC një propozim të një projekt ligji për dënimet private për shkelje të konkurrencës. Tash domethënë konkurrencën jemi duke fuqizuar edhe nga sektori publik që është autoriteti, edhe nga sektori privat që janë me këtë ligj do të munden secili person i cili mendon që është dëmtuar nga një ndërmarrje për shkak të një abuzimi të pozitës dominuese ose për shkak të një karteli, atëherë ai person mundet me padit në civile, domethënë ndërmarrjen për shkelje të konkurrencës, domethënë dy forma. Po akoma kjo jemi në fazën e hershme, por gjithsesi qytetarët ose ndërmarrjet tjera mujnë me vendimin e autoritetit, masi që ta merr përfundimtar, nëse është dënues, mund me marr vendimin si provë dhe mund me padit ndërmarrjen me ligjin për marrëdhënie detyrimore. Unë tash nuk jam jurist, besoj që edhe zotrim Smakishi din këto gjëra. Qytetari ka të drejtë me dënu bazuar në ligjin për marrëdhënie detyrimore. Me ngrit padi, dënu. Me ngrit padi ndaj ndërmarrjes sepse është bën një shkelje e konkurrencës. Autoriteti ka marrë një vendim, tash qytetari është dëmtu, ka pas dëm, edhe ka të drejtë mbi bazën e këtij ligji me ngrit padi. Po në tërë këtë situatë do të duhet që konsumatorit të ruaj pagesat për periudhën të cilat janë duke u hetuar. Po do të fakte edhe vendimi i autoritetit është besoj që e përmbyll atë argumentin kryesor në gjykatë. Dhe në të situatë është problematike për shkak se është bëjë një periudhë gjatë kohore për momentin kur është filluar hetimi për periudhën që ndaj biznesit. Tash mirën informatat mbi ligjin për çasjen dokumente zyrtare, vetëm ato që nuk janë të klasifikuara, secili qytetar ka të drejtë me ardhur në autoritet me kërku që prej kësaj nëse është bërë shkelja, prej cilës datë kërkojmë nga autoriteti, prej cilës datë deri në cilën datë është rrit çmimi ose ka qenë çmimi abnormal, edhe nuk ka reflektuar, atëherë kanë të drejtë me marr informata tek ne edhe me vazhdu me punën e tyre. Por desha ta bëj edhe një informat që sipas disa kalkulimeve që jemi duke i bërë edhe analizave, nëse vetëm dalin fajtore ose janë dëshmojnë, domethënë, edhe dëshmon autoriteti që këto ndërmarrje kanë pas kartel, sipas disa kalkulimeve, nëse shkojmë me 10%, do të jetë afërsisht 48 milion euro gjoba për 16 ndërmarrje. Nëse vetëm ka. Domethënë, do të jetë ndër gjoba. Nëse nuk ka. Nëse nuk ka, mbyllet landa dhe edhe ditën e mirë vazhdoni. Nëse do të ketë 48 milion euro, janë bukur të mëdha zoti Berjani. Por edhe dëmi ndaj konsumatorëve, unë prapë ceki edhe prapë them, nuk ka pas dhe nuk do të ketë. Ne qëndrojmë prapa saj, edhe besoj që edhe për Streshi e shpjegoj disa herë që halo kjo është procedurë sipër, përfundimi kur të na vjen, masi të vjen, atëherë mund të flasim definitivisht se po nuk ka pas dhe nuk do të ketë, se është një treg i hapur këtu, është një treg i egër, ka shumë pika karburantit. Për shembull, ju s'pe përmend një rastin kur u shit me çmim furnizues. Kjo është një farë. Ka pasur raste kur u shitën me çmim furnizues? Po, ka pasur ato aferat që u shitin herë në Gjilane, herë në Soareke, herë në Prishtinë, herë disa qytete tjera, që ajo është shqetësuese, çfarë forme po mundet me shit me çmim furnizues. Vetëm se në raportet ndërmjet çmimit të Berzës dhe çmimit aktual cilën e ka pasur,
Nuk dilte çmimi çmimi i berzës s'mundet me reflektu në Kosovë që po mendohet brenda ditës, brenda 24 orë. Po si është e mundur që e kundërta kur ka arritje të reflektojë zotë Veriani? Ka kompani për shembull që ka stoqë që mbi 1 milioner, si mundet ai ta shet me atë çmimin me humbje? Në rregull. Po ta bëj pyetjen tjetër. Në rastin e kundërt, kur ka rritje të çmimit në berzë botërore, si është e mundur që secila kompani të reflektojë në pa të ditë? Sepse furnizohet me çmim të ri, kur furnizohet me çmim të ri, atëherë ai bie që në pa ditë secila kompani furnizohet. Kjo ka qenë një kërkesë jone e kam me kur kemi kërkuar të formohet një rregullator i cili lexon edhe stoqet edhe gjitha. Po, ne me kushtetut jem treg i hapur dhe liberal, nuk e kam pa të arsyeshme siç e ka Maqedonia, Mali, zi shtetet në region, nuk kem një rafineri që mundet me mbulue këto gjana, edhe nuk u formue regulatori deri më tani, edhe nuk ka gjasa të formohet. Atëherë, mu po më mërmendja që s'mundet kërkoj qytetarit reflekton çmimi i berzës në mënyrë automatike në Kosovë. Sepse ne mas pari jemi tregtar dora e tretë. Do pe Durrësi deri të vjen, prej shteteve Emirate deri të vjen në Durrës, llogaritë sa kohë duhet, po prapse qytetarët e Republikës Kosovës janë dukur shërbyer me çmimin më të lirë në region përveç Maqedonisë, me përstreshje para se mi edhe ky e kish pa se kish ulumtu tregun, bile tha jemi me çmimin dytit në region. Domethënë Maqedonia është më e lirë se na, shkaku që ajo ka akcizën vetëm 24 cent, ne e kemi akcizën për 12 cent, 14 cent. Çka do të thotë që në mënyrë automatike kur ti shtohet ajo akcizë çmimit në Kosovë, jemi barabartë me çmimin në Maqedoni. Do të thotë që qytetarët tonë janë duke furnizuar me çmim më të lirë në region. Zotës Makiqi, cila do të jetë nëse kthehen, nuk jeni të kënaqur me doganën, me punën e doganës në kontrollimin e cilësisë? Nuk është puna se nuk jemi të kënaqur, por është puna që ligji në fuqi deri në 2017 ka qenë kompetencë e ministrisë. Madje kemi edhe debate kur bëhet, kemi dy adresa, kemi paralelizëm, kemi dualizëm dhe është praktik më e mirë që një institucion të jetë përgjegjës. Përmes mekanizmave që i përdorin inspektoratet të tregut, laboratorëve të autorizuar, trupave të autorizuar, janë këto praktika të shteteve që synojmë të jemi pjesë e tyre, në sisteme më të avancuara juridike. Dhe në tërë këtë situatë mendoni që do të shtohet kontrolli me trupat inspektuese më shumë se sa me doganën dhe efikasiteti do të rritet? Po me siguri, kur të hyjë ligji i ri në fuqi, do të ketë një adresë, një institucion dhe mekanizma të cilat pastaj e ka edhe më të lehtë, edhe konsumatori, edhe vetë shoqëritë tregtare kanë më të lehtë, sepse ne bëjmë testime ose inspektime në tregun e brendshëm, laboratorët e doganës gjithashtu bëhen nga dogana, edhe për shoqëritë tregtare janë dy adresa, janë dy mënyra se si këta kontrollohen. Mendoj që kjo praktikë ka me qenë më funksionale edhe me qëllim në fundit që të minimizohet sa më shumë abuzimi sepse edhe përmes cilësisë rritet profiti nëse është cilësia. Absolutisht në fundit do thotë për mbrojtja e konsumatorit. Kontrolli i cilësisë do të direkt ndikon në thash është zinxhirin ekonomik, pastaj është te automjeti ndikon te vozitja, ndoshta edhe te aksidentet e tjera. Isha kyç pak te trupat inspektues ku i përmendi zoti Smakiqi. Kërkesa shoqatës naftarëve që 7 vite radhazi është që trupat inspektues duhet largohen. Unë s'po muj me kuptu zoti Makiqi që është dhe duhet kthehen. Ne si kabinet kemi gjetë legislacionin dhe udhëzimet administrative, cilat i kanë autorizu trupat inspektues, i kanë vënë në funksion dhe madje me gjithë ekspertët dhe sugjerimet dhe direktivat. Veç edhe pak trupat inspektues janë direktivat e Bashkimit Evropian dhe rregullohet e Bashkimit Evropian. Në këtë fushë dhe në fusha shumë tjera, sugjeroj certifikatën e konformitetit kush do ta lexon në tarmën? Po ajo rregullohet me ligj, me siguri autorizohet trupi inspektues ose laboratori. Si trupa inspektues ta autorizohet ta lexon një certifikat konformitetit e të pagun biznesi kur dogana Republikës Kosovës nuk janë ata analfabeta, mund ta lexojnë certifikatën konformitetit pa problem. Po është aty ka edhe ekspertiza të tjera. Ja, s'ka kur fare ekspertiza. Certifikata konformitetit veç lexohet naftë dhe benzinë dhe biznesi pagun. 30 euro, 60 euro ka qenë. Trupat fantom që ta që pi përmend,
Këtu as nuk duhet mendohet, as nuk duhet... Unë parashikoj, ata kanë autorizime, janë në bazë të ligjit të udhëzimeve. Zoti Smakiqi, Kjo fjala fondëm, veç ta përfundoj. Kjo as që duhet mendohet që duhet kthehet. Kjo është shumë gabim. Nuk them që të kthehet, po të rregullohen me ligjin e ri, mekanizma. Ligjin e ri, dogona e Republikës Kosovës do të më lexojë delegimi kompetencave shtetërore për ta shtuar kontrollin e cilësisë në treg. Sepse inspektorati nuk mund të kryejë gjithë. Zoti Smakiqi. Trupat kthimi i kompetencave në Ministri dhe trupat inspektuese do të arrijë efikasitetin. Po normal që do të arrijë. Dhe laboratorët e autorizuar dhe trupat inspektues dhe inspektorati janë tre mekanizma të cilat kanë kompetenca të deleguara për ta avancuar, për ta fuqizuar dhe shtuar efikasitetin e cilësisë. Zoti Smakiqi, për hir të opinionit s'kam çfarë pa përmend edhe një herë. Se ndoshta pi përsërisëm gjanë aty, po duket, po kjo është shumë e rëndësishme për bizneset. Trupat inspektues as duhet mendohet kthehet. Na nuk e kemi pasur fjalë as që duhet kthehet edhe me ligjin e ri. Po sot më janë të punu, janë 3-4. Janë të punu, po jo të lexuar certifikatën e konformitetit. Ja, zoti Smakiqi, na si jem kundër tyne. E di që në monitorimin e mbrëmshëm trupat inspektues janë çat. Edhe atë punon me kry inspektoriati, po lutem veç pak. Sa i përket leximin e certifikatës konformitetit, trupa inspektues s'duhet mendohet kthehet aty asnjëherë. Unë mendoj që ashtu edhe shumë reale është ajo. Sepse ata vetëm e kanë lexuar certifikatën e konformitetit dhe kanë marrë 30 euro, 60 euro. Tash, dogana e Republikës Kosovës është duke lexuar certifikatën e konformitetit, edhe po ma mërmendja është puna këtë nivel të kryer dhe qatë pajtueshmëri kemi pas pa problem hiç. Pse edhe ju sini për mi ngarku bizneset, çka të ngarkohet biznesi? Jena ma mërmendja që edhe çmimi i naftës rritet. Vetëm ta sqarojmë edhe për opinionin publik, edhe për shoqëritë tregtare, edhe për konsumatorin, edhe për qytetarin. Filozofia e ligjit të ri është me balancu të drejtat dhe obligimet e shoqërive tregtare, shtetit dhe konsumatorit. Dhe domosdoshmë nuk shpjegimet ose tendencat e Fadilit janë normale, sepse është vetëm interesi çka përfaqëson ai. Po e kemi edhe shtetin mes dhe konsumatorin. Ne jo na jemi me shtet, balancim me gjitha këtyre drejtave dhe obligimeve. Ndëgjë. Dhe po. Ja veç pak, edhe pak. Ta sqarojmë për opinionin. Trupat inspektues ne kemi kundërshtu. Veç ta thjeshtësojmë vite jelën gjatë. Kemi gjetë në ministri dhe janë bazë të legislacionit. Ja, ministri ka gjetë shumë mirë. Dogana e Republikës Kosovës për lexon certifikatën e konformitetit. Unë nuk ka veç ajo detyrë, se nuk jam trupat inspektues me ta shpjeguar. Edhe janë duke marrë detyra të tjera trupat inspektues. Nuk ka leximin e trupat inspektues janë të marrë edhe një mosë 70 euro që është xhu për biznesin, veç e merr me kontrolluesit si këtë botën me çështë po. Jo, bes po bën këtë botën e bën dogana e Republikës Kosovë, po mendojnë doganat e shtetit e bojnë. Lutem. A jemi duke përdorur konsumatorët, a janë duke përdorur naftë cilësore? Në bazë të asaj çfarë paguajnë? Unë edhe në emisionin e kaluar, edhe në intervistat që kemi dhënë, edhe në prononcimet e ministrit, ju e keni pasur që ministri vazhdimisht shon urdhëresa dhe ka intensifikuar shumë inspektoratin e tregut, vazhdimisht janë në treg, janë shtu gjubat, janë dyfishu inspektimet, janë dyfishu testimet, dhe përmes tyre ne tentojmë që ta ngritim edhe vetdijen e vetë shoqërive tregtare, po edhe aty që janë të papërgjeshëm, gjobiten, shqiptohen gjoba, dërgohen me gjykatë. Janë në rritje gjobat? Po janë në rritje. Ka shumë, nuk i kam statistikat, por janë në rritje dhe vazhdimisht ka inspektime, vazhdimisht. Zot Berjani, a ka kompani të naftës që nuk është e dënuar për cilësi të topt? Nga mi? Po nuk kam informata sakta, po ma mërmendja që qytetarët e Republikës Kosovës janë duke u furnizuar me derivat nivelit lartë, siç janë në region. Ka pas mostrime gjatë monitorimit mbrëmshëm, i mbo rreth 400 mos gabosha, ndoshta Smakiqi edhe më mirë. Pe atyne kanë dalë 7-8 deri në 10 jo konform, edhe aty ka dalë në pikën e ngrirjes, ku ma mërmendja që ndrimi sezonës kur është me deri në 10, deri në 20, aty ka linë qaj problem. Mendimi jam, o tash nashtë edhe po gaboj, s'po du as mi mbrojt, po qytetarët janë duke furnizuar me cilësit nivelit si në region. Zoti Prestreshi, a ka pasur, më herët pa ta ndërmend ta bëj këtë pyetje, a ka pasur ndikime dhe presione nga jashtë gjatë hetimit që ju duke bërë? Realisht në asnjë rast nuk ka pas, them drejtën, ka pas përkraje nga kryeministri. Vetë faktin që ka dalë me një deklarat, vetë faktin që i ka thirrë në zyrën e tij, unë kam pasur një qortim i kryeministrit ndaj
naftarëve ose ndaj afaristëve që mirën me naftë, dhe une me thirrjen e tina ose që I kam mbledh naftarët, realisht jemi trimnu me të thonë drejtën. Por presion politik, presion tjetër rreth okularëve të ndryshëm nuk kemi pas. Ka pasur hezitim nga vetë autoriteti për ta hetuar këtë çështje, nga antarët tjerë të autoritetit? Tash çështjet mbrana autoritetit mbesin në diskrecion të autoritetit, por siç mundi me pa dhe konkluzionin e hetimit, të gjithë antarët e komisionit kanë votuar për një fillim. Domethënë ka qenë me vot unanime. Dhe në tërë këtë situatë do të jetë presim pra mesin e vitit që të jetë raporti përfundimtar, a ka kapacitete të mjaftueshme të ekspertëve, autoriteti për ta hetuar këtë çështje si të ndjeshme në raport me mbrojtjen e konsumatorit? Tash unë e kam potencuar edhe më herët, I kemi krijuar edhe divizionet për secilin shtyllë të autoritetit. Kemi divizionin antikartel, pozitës dominuese, përqendrimet dhe kështu me radhë. Secili divizion është I profilizuar në këto shtylla. Po ashtu jemi përfitues I projektit IPA për 4 vitet e ardhshme, të cilin e kemi një antar që e kanë pru Komisioni Evropian, afërsisht 28 vjet përvoj punë në konkurrencë, ai po na jep në shtytje të jashtëzakonshme. Gjithashtu ambasada e Britanisë me projektet e saj po na ndihmon në çështje profesionale të konkurrencës, edhe kroatët. Domethënë nga ana e profesionalizmit ditë për ditë jemi të ngrit dhe jemi të trajtuar lënd shumë me kompetencë dhe profesionalizëm. Mund të them që një ndër lëndët që e kemi trajtuar edhe shumë profesionale, që e kanë vlerësuar edhe të tjerët, ka qenë kjo marrëveshja IPCO Digital, që e kemi dhënë vendimin përfundimtar. Ka qenë një vendim afërsisht 15 faqe I bazuar në fakte dhe argumente, në praktikat ndërkombëtare, kështu që mirë jemi, qëndroj mirë, po me numër të hetuesve jemi pak mangu, karshi autoritetit Shqipërisë. Nëse ata I kanë... A mund ta shtyjë raportin përfundimtar dhe hetimin numri I pakët të hetuesve? Këtë raport për naftarët. Jo, ne do ta kryejmë punën tonë në mënyrën më të mirë të mundshme, do dalëm me vendimin përfundimtar edhe mbetet në diskrecionin e avokatëve dhe ndërmarrjeve nëse dojnë me apelu ose dojnë me pagu gjobën ose jo gjobën. Zoti Smakiçi, si është duke shkuar konsultimet publike për ligjin? Ka inpute të mira nga palët? Do të thonë edhe njerë po e ripërsëriti se në këtë grup të ekspertëve që është hartu ky draft ligj në mënyrë aktive kanë qenë Zotë Berjani në emër shoqatës naftarëve, kemi pas dhe përfaqësues të doganës, të ministrive, të departamenteve ndryshme. Diskutimi publik është procedura që kërkohet me rregullorën për hartimin e legjislacionit. Hala nuk ka përfundu, janë edhe spaku 10 ditë pune. Nuk e di deri me tani a ka mbri ndonjë koment me shkrim, por kam shumë telefonata, kam shumë diskutime me akter, me njerëz që merren me këtë fushë, me ekspertë ndryshëm, me kimist dhe po mundohemi, gjithashtu I kemi fokusuar edhe departamentin për integrimin evropian ku do të vendos disa direktivat e Bashkimit Evropian dhe standardet më të reja në draft ligjin e ri. Nuk ka përfundu diskutimi publik dhe nuk e kemi ende inputet përfundimtare nga palët. Në shtetet në shtama normale, edhe qytetarët më thjesht vendosin një koment e dërgojnë një analizë, por të na jemi në stadin e zhvillimit. Nuk ka input edhe nga shoqata naftarëve. Zot Berjani, pse ende nuk keni dërguar komentet e juaja asaj përket dhe kundërshtimet cilat I shfaqin publikisht po jo zyrtarisht pra nëpërmjet kanalit zyrtar të ne jemi kon pjesë atij grupi punues, se cej kanë fillim ka qenë gjithçka në rregull. Kemi pas disa vrejtje që më mërmendja që do vrejtje do të mirën parasysh, pa marr ne kemi kërkuar që kriter për ndërtimin e pikat karburant të jetë largësia. Gjithku në Evropë është për kokë banori, te ne si po qurkat mas shiut po lindin, dhe jem shteti ma herët e cekëm ma I voglin në Evropë mas shumë të pika karburanti, largësia do të jetë në rrugë lokale 5 km, magistrale dhe në autostradë 20-25. Besoj që edhe Smakiçi u konë aty, kur e kemi kërku. Ne kemi kërku në kuvendin e fundit,
ku edhe u votun të rekomandime, trupat inspektues duhet të largohen, certifikatën konformiteti duhet të lexon dogana e Republikës Kosovës. Një problem e kena pas ku një kërkesë pastrimi i rezervuarve, Ministria kërkoj ke çdo vjet me pastru, u tentu shtym 5 vjet, ku vendin e fundit 10 vjet, mas 10 viteve është obligativ të pastron rezervuar, se kërkon në Evropë nuk pastron rezervuar çdo 5 vite, kum pas takim me Bankën Botërore bashkëlidhje me çto probleme, dhe ato i prezentun edhe ato direktiva çfarë janë, u përpushin me neve. Një prej tyre kontrolli i cilësisë që e përmendëm do të thotë nëse e marrin me të ija, atëherë do ta merr kostën kur del molli konform. Edhe nuk do edhe një problem është veç për opinion, është në pyetje kalibrimi i agregatëve. Deri më tani ka kryer me të ija kalibrimin e agregatëve, tash kanë pikave pistolet, ma thjesht. Tash ka kalu në operator privat, tash operatori privat isha një takim me ta në ftun, transparent, kejt në rregull, thanë jo, deri sa do kon 10, po pitashi do ta keni 20 euro. Po ku ka mërë kështu në Evropa, ku ka, për shembull, pe largon që e ka kry me 10, e tash me kry dikush tjetër me 20. Edhe aty naftar një rekomandim do t'i drejtu me ministrit, që kjo son në rregull, edhe ti ke qenë prezent aty kur kemi qenë lidhe me qitë problem, tash na ofru çmimi mrena një audite me herë për 10 euro hypi çmimi i kalibrimit. Pa mërmendja që kjo nuk ka në rregull, besoj që do të mirën këto kërkesat tona prapë parasysh. Sa kishin përgjegjës të ministrisë. Një pyetje zot Liberiani, këtu kalibrimin e bëjnë tash ndërmarrjet private. Po. Sa ndërmarrje private i kemi në? Ja, tash i kem 2 kanë autorizuar. Vetëm 2. Tash ato për 10 euro kanë vendosur 20 euro. Po, unë kom pas direkt. Dyjat. Po, dyjat, unë kom pas ta kemë drejt për fal. Pas ka vend për një hetim nga autoriteti, se siç po shihet është një kartel mes aty në dy orë. Unë nuk e di apo kartel. Unë jam taku me drejtorin e agjencionit, shumë korrekt, atë sot ata zotrit nuk e kanë para potha, nuk e kanë para gjyku, nuk e kanë llogarit mirë, tash me 10 s'po kanë llogari me punu, ti ke aty kur tha ministri po që llogarilet punojnë, mos paqim. Po në do të thonë dyat janë marrë vesh me bën 20. Tash 20. Neve na kanë ofruar çiçmi. Veç të sqarojmë. E para puna është një udhëzim administrativ, i cili ka bërë apo licencimin e trupave ose autorizimeve të operatorëve privat që ta bëjnë kalibrimin. Kalibrimi është një ndër segmentet e kontrollimit të cilësisë ose e kontrollimit të sasisë në fakt, litra me 100 litër, dhe edhe këtu është konsumatori shumë i rrezikum në këtë pikë. Dhe për këtë ka filluar implementimi i atij udhëzimi administrativ, janë me një konkurs me një shpallje publike të interesit. Më falni, janë autorizuar 2 operatorë, edhe nuk ka kurfar dominancë ato apo marrëveshje, dhe tarifat janë të përcaktuara me një udhëzim administrativ. Tarifat të përcaktuara nga ministria, nuk mundet me çfarë çmimi është? Po thot Fadili, po nuk është ashtu. Jo, është ashtu. Si je para opinionin të Jo, se çish po mundesh me thonë? Jo. Se gabim me kije. Fadil veç të shpjegoj. Veç gabim me kije. Po veç të shpjegoj. Okej. Dhe tarifat janë të përcaktuara me udhëzim i ka gjetë ministri ato. Dhe unë nuk kam dieni që janë rrit ato. Nuk kam dieni që janë rrit ato. Unë mendoj që janë aktualisht me udhëzimin i cili ka qenë në fuqi, të cilin ministri e ka gjetë. Mund ta bisedojmë edhe pas emisionit. Kjo mirë që po mund ta bisedojmë, mund ta bisedojmë dhe unë mendoj që ka pas një zbatim të udhëzimit administrativ me një transparencë, me një shpallje publike. Nëse udhëzimi administrativ e përcakton çmimin, dhe sipas zotit Beriani ato pas kanë vendosur me rrit çmimin. Po. Lutem qyre veç pak zoti Presidenti. Jo, ato nëse vendosin ndonjë çmim mbi tarifën që ka përcaktuar udhëzimi administrativ apo një shkelje. Po ne mendoj që lutem. Me të katërtin tretin kam qenë në takim me drejtorin e Agjencionit Meteorologjisë Ferki Feza. Ai personalisht më ka ftuar, unë e kam prezantuar shoqat, ju tregova realitetin se unë s'muj të luaj me 800 pika karburanti, 10 euro ka qenë çmimi, lutem veç pak. 10 euro, non era diçka ka qenë çmimi, tash po ofrohet çmimi 20 euro. Kjo është pak shqetësuese. S'ka ke ngjarje? Jo, jam ngjarje fort mirë. Edhe për çit 20 euro që kanë. Unë jam ngjarje që ekziston udhëzimi administrativ me tarifat vjetra. Këto jam. Tarifat e vjetra non era. Po non era duhet më ka.
Qytojnë ato që edhe mos thojnë ndryshe po flasëm, ndryshe po veprojmë, ndryshe po kryet puna. Unë sa e di, ministri ju ka thonë ta kemi. Neve na ka thonë se ta kemi mi konë aty ku edhe ti e kon prezent kur tha ministri. Çmimi nuk u xon televiz. Po vishta shpjegojmë opinionit publik. 2 operatorë nuk mund të caktojnë çmimin në kryen vet. Kaq. Është udhëzimi ka përcaktuar. Unë thonë pe drejtorit të agjencionit çfarë çmimi ka ofruar tha 20 euro. Zoti Berjani, nëse nuk do të ketë ndryshim të projekt ligjit i cili është në diskutim publik, cilat do të janë forma që do ta kundërshtoni ligjin? Nëse thoni që Ministria e Tregtisë po bën shkelje ligjore ose nuk ka të drejtë që të kthej kompetencën, a planifikoni që edhe ta paditni Ministrinë e Tregtisë? Gjitha janë të hapura, po ma mërmenja që Ministria e Tregtisë është duke u munduar zbashku me neve që në vija trasha ky listë ka lënë sa më parë. Ka qenë transparencë e madhe, si nga ministri, si nga kabineti dhe shoqata nacionale. Ke qenë barabart me ekspertat e ministrisë në çdo takim. Më falë edhe një herë. Ke qenë barabart në çdo mendim, në çdo propozim. Ato nuk jem të po. Nuk besoj që përbora ka qenë. Jo, shumë real. Po disa pika ku si jenë kënaqur dhe ku s'duhet kthehen, besoj që edhe këta jenë me neve, këta nuk jenë tash me paguën na 20 euro për një kalibrim kur ka mundësia me 10 euro në neve. Fadil do të më po pak më gjatë, nuk do të më po vetëm interesin e shoqatës. Sepse këto e thashë në fillim. Balanci të drejtë dhe obligimi i bën ka pak kompromis secili. Dhe në fundit direktor mbrojtjen e konsumatorëve separatë pa dëgjoj. Këtu nuk po përkrahet shteti si po thet Smakiçi, po operatorët privat po përkrahen me 20 euro. Ja, shteti ka opinionit ta bëjmë kjo. Deri me tani Ministria e Tregtisë e ka pas që e ka krye. E keni kaluar privat, na ne ku e kemi kundërshtu se çmimi i njëjtë. Po tash po vjen 20 euro, ma merr. Te kalibrimi dole tash, po e kryejmë madje. Flasim tek pagesa për kontrollin e cilësisë. Pagesa e kontrollës cilësisë qofse konform duhet ta merr Ministria e Tregtisë Industrisë, siç ka premtuar ministri. Kjo është një plafon. Atë i bie tash Ministria dhe shteti mos më dyshu kur, se është rrezik me gabim me lutem, si bizneset kjo qeveri, jo një pjesë e qeverisë. Ju doni t'i mbroni bizneset, jo t'i shkatroni bizneset. Zotë Berjani, edhe konsumatorit, po me pozitën e tyre, si po thëtë zoti Smakiçi, konsumatori nuk mbrohet, se biznesi llogarit, autoboti, transporti ka kushtu 400 euro. Shembull të marr. Po të testuo çdo autobot apo Fadil? Po 20 autobota, jo, more pse po e kuptoj publiku keq. Jo, s'o keq, kjo shumë real. Nuk komo të testuo litër për litër, 1 milion litra nuk testuan. Nuk testuan. Testuat një autobot 10 kalojnë. Bazmosa, po edhe çato mosa pse çaj çmim rritet. Jo, besoj se ka shans. A është ligji më i mirë i mundshëm për mbrojtjen e konsumatorit, zoti Smakiçi? Ky që është në diskutim publik. Ky që është në diskutim publik eliminon e para pengesat që ka pas drafti i parë, ku ka mujt të vendos vetëm 3-4 kompani në treg, dhe tjerat ndoshta do të ishin shujt ose ishin shuar nga mungesa e deponive dhe mungesa e licencave. E dyta është rregullimi ose komisioni regulativ për këtë temë në cilën po heton Autoriteti i Konkurrencës, cilën ne nuk e paragjykojmë, ne vetëm presim rezultatet përfundimtare të tyre dhe ka edhe shumë tema tjera të shoqatës, për shembull të licencat janë 2 vjeçare, ne si ministri e kemi aprovu kërkesën të jetë 5 vjeçare, e kemi eliminu burokracinë në ripërtrirje të licencës. Ose do të jenë përhershme nëse ta shohim tash ku vendi siç e merr parasysh. Te kontrolla e cilësisë edhe këta janë pajtuar edhe të standarde tjera teknike, edhe të atje të konformitetit të temperatura, kemi me vendos një tolerancë plus minus prapë do të mbrojë biznesin, por rrjedhimisht ne kemi vendosur dhe kompetencat të shtetit dhe të drejtat e konsumatorëve. E tha edhe zoti Prestresi në fundit është ligji mbi mbaradhët e detyrimeve. Kush kujt i ka domen mundet me pa ditë. Adin ka shumë ligje të cilat ndërlidhen mes veti, por kjo reformë legislative është tepër e domosdoshme, thash ndikon direkt në zinxhirin ekonomik. Unë mendoj që me që 9 vjet s'ka pas një reformë, ka një anarki të vogël ose mini anarki në tregun e naftës. Dhe kjo ka ndikuar që edhe konsumatorët ta paguajnë me çmim më të lartë se sa në berzë botërore?
Kjo anarkia e vogël si që quani ju? Po nuk mund me konkludu, ka autoriteti ka me përfundimisht... Flasim deri tani, çfarë ka ndodhur? Po. Deri tani ka pas një debat, ka pas një dyshim se a kemi pagu çmimin më të lartë apo çmimin më të a kanë përfituar më shumë se që duhet. Disa shoqëri tregtare apo nuk kanë përfituar, ama në fundit kemi edhe parimin ekonomist të Ligjit Tregut, e tha zoti Berjani ka pasur edhe çmime të furnizimit, po ne nuk e paragjykojmë. Ne mund të inspektojmë kur ka dyshime, dërgojmë edhe në prokurori, besa ka pas raste kur edhe në prokurori kena dërguar kohëve të fundit një rast. Ka pas edhe arrestime. Për çka? Për mungesë licence, për abuzim si ka asnjë audit. Ndaj një operatori Ndaj një operatori dhe ka pas edhe arrestim. Dhe në këtu janë efektet ose si më thon aktiviteti i Ministrisë së Tregtisë me natyrisht me udhëzime dhe autorizime që ministri vazhdimisht po ju jep Inspektoratit të Tregut. Kur pritet që të përfundojnë diskutimet publike, të votohet në qeveri dhe a do ta keni përkrajën e deputetëve për ta kaluar në parlament? Pas diskutimit publik, i cili do të kaloj pas 10 dite, përgatitet drafti final dhe i dërgohet qeverisë për miratim. Prej atij momenti kalon në procedura parlamentare. Edhe shoqatat e naftarëve, edhe shoqata konsumatorëve, edhe grupet e interesit, edhe agjencionet e pavarura mundën me jap komente në komisionin parlamentar. Nuk është në dorën e ministrit matutje asnjë dispozit. Mendoni që keni përkrajën e deputetëve për këtë ligj? Ne mendojmë që kemi nxjerrur një reformë sa është e mundur më e mira për këtë kohë që po e bëjmë reformën dhe mendojmë që edhe shoqëritë tregtare edhe aktorë të tjerë domosdoshmë janë të kënaqur me këtë reformë. Por nuk e dina se se me përfundu në Konventin e Republikës Kosovës. Nuk me vazhduar. Zoti Prestreshi, për fund, mendoni që do të jetë konsumatori i mbrojtur ashtu siç duhet në raport me këtë çështje? Konsideroj që nëse konkludimi i autoritetit do të jetë lirues, atëherë do t'ja hekum atë barrën e dyshimeve edhe të qytetarëve që nuk ka pas kur gjë. Është një autoritet që e ka trajtuar dhe nuk ka pas asgjë. Por nëse ndodhe kundërta, atëherë vendoset një gjob. Kjo gjob nuk është për shkak të qytetarëve, po për shkak të shkeljes ligjore nëse veç e kanë bë, edhe kjo gjob është për me disiplinu naftarët për herave tjera, mos me u fut në marrëveshje të tilla. Normalisht kjo gjob derdhet në buxhetin e Republikës Kosovës të konsoliduar dhe kjo është e tëra, është disiplinë. Thjesht një disiplinë. Por konsumatori, nëse dalim që nuk ka pas asgjë, konsumatori do të jetë i lirshëm edhe mos të ketë dyshime të tilla sepse ka ndodhur një çështje e tillë mas konkludimit të autoritetit. Zoti Berjani? Unë për në fund, mas jem ka fundi si thatë. Jemi në fund. Në fund, sa i përket ligjit naftës, ne gjithmonë jemi takuar me gjitha grupet parlamentare të Parlamentit të Republikës Kosovës. Unë apeloj që ky ligj të kalon sa më parë, sepse përpara ka qenë një 5.6 diskutabile, atë hjeket apo mos hjeket, kështu që asnjë operator, asnjë kompani e cila ka 1.2 e më shumë pika karburanti dhe pajiset me licencë valide nuk u largu pi importit. I vetmi problem ky ligj pse ka kalu, pse u tentu gjithmonë bëhen favore, bëhen monopole, edhe me bankën botnore që kum pas takim njëjtin situatë, tha ky ligj është një ligj se kishin marrë informata edhe nga Ministria e Tregtisë Industrisë. Çështja e depos do thotë ka përfunduar. Ka përfunduar. Këto tjera janë disa probleme të vogla, besoj që do të shqyrtohen edhe në parlament dhe ky ligj duhet të kalon sa më parë. Ky ligj është që 10 vjet, pikos më thon gati Tumnikut. Prej 2009-s. Prej 2009-s apeloj te parlamentarët që ligji i naftës duhet të kalon sa më parë. Dhe për hetimin e thelluar nga autoriteti? Për hetimin e thelluar deri në verë para pushime do del një vendim, po ma mërmendja që shoqata naftarëve do del pozitiv, nuk ka pas çmim kartel dhe marrëveshje të çmimit. Besoj që të kem durim, pritum deri verës, atëherë do të takohemi prap këtu që fitus do t'jem ne. Sigurisht se do të presim deri në fund verës, shpresojmë që në fund konsumatorit mos jetë i dëmtuar në secilin variant. Faleminderit shumë të treve për që ishit pjesë e emisionit Ekonomiks. Faleminderit. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë emision. Ju faleminderit juve shumë që na ndoqët. Mirëmbëjtje.